Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprejhje që do të thotë duaje Izraelin. Juftojmë të qëndronim e ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të në mësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufë originale dhe kontekstit kulturore të shkrymit të shend. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Abraham në Izrael. Me gjithsa të lëndë të tjepen e brejishtë, Doktor Baruk e ka përkënaqësi si ta ndjek të ligjërat në gjun shqipe. Le ta ndjekim. Perëndia është shumë shumë aktiv njëtë në jetën tuaj nga se mund ta kuptoni ju. Ai është duke vepruar, duke lëvizur në shumë mënyra të ndryshme për të përmbushur qëllime të ndryshme për veten e tij dhe për bekimin tuaj. Mirë po pyetja është, a jemi unë dhe ju duke reaguar siç duhet në mënyrë se si po lëviz ai dhe ndaj asaj që ai po bën për ne dhe në ne? Unë mendoj që në shumicën e rasteve përgjigja është jo. Në të shumë të në rasteve, ne asë nuk jemi të vetë për gjërat që po bënë përëndia. Dhe problemi është ky. Në këtë pasaj nga shkrimi, që do të shohim sot, kemi dy grupe njërzish. Njëri grup, po reagonte. Në fakt, pozitivisht ndaj mësimeve që po jep të mesia dhe ndaj gjërave që po bënë të ai. Mirë po problemi është se grupi dytë nuk po e bënte një gjëtë të tilë. Dhe grupi dytë ishin dishepujtë pikërisht njerëzit që Perëndia dëshironte të, të përdorte në mënyrë të fuqishme. Por për shkak se ata nuk i u jepnin rëndësi gjërave sipas perspektivës së Perëndis, atëherë vazhdonin gjithnjë të humbisnin shumë nga të vërtetat dhe mundësitë për të përdorur nga Perëndia. Nxjerrni Biblën dhe le të shohim së bashku librin e Markut, kapitullin 6. Libri i Markut, kapitulli 6. Tani në studimin ton të fundit pam që ndodhi një mrekulli e madhe pra shumimi bukve dhe ushqyria e të pesë mijëve. Dhe ajo që duhet të marrim prej saj është që Perëndia është në gjendje të bëjë gjithçka. Nuk ka asnjë kufizim për të, por kur shohim se si reaguan dishepujt, ose më mirë të themi, se si nuk reaguan siç duhet, atëherë shohim se ata nuk po e vinin theksin tek të njëjtat gjëra që Perëndia po përpiqej të mësonte. Prandaj, le të pra fillojmë. Jemi tek Marku kapitulli 6, në vargun 45. Dhe më njëherë, Jezusi i detyroi dishepujt e vet të hynë në bark dhe të prinë në bregun tjetër drejt Betsaidas. Tani ne e dim kontekstin përpara mrekullisë që ai bëri në shumimin e bukëve. Pra, përpara se të ndodhte kjo, Jeshua dhe dishepujt e tij donin që të qëndronin vetëm, ndërsa tani, pas një dite të gjatë mësimdhënieje dhe një vakti të shishëm, ditës po i vinte fundi. Kështu që Mesia tha, në fakt ai urdhëroi dhe kemi diçka të theksuar këtu. Sipas fjalës nga teksti, ai detyroi ata që të hynin në bark në mënyrë që të shkonin përpara ti në një vend specifik. Dhe ku ishte ky vend? Në Betsaida, që ata të kalonin natën aty. Ndërsa ai, çfarë do të bënte? Në fakt, ata nuk dinin gjë, por ai e dinte. Le ta shohim edhe një herë atë bark. Dhe më njëherë, Jezusi i detyroi dishepujt e vet të hynë në bark dhe të prinë në bregun tjetër drejt Betsaidas, derisa ai të përcjellte turmën. Vargu 46. Dhe sapo i lejoj, pra sapo u përcoll, qëfar ndodhi? Në thuhet që sapo i bëri këtë, Mbaroj dhe ju ngjit malit. Për çfarë? Për të lutur. Tani kjo do të jetë e rëndësishme ende nga fundi i kohës son për sot. Por dua që të shikoni sipas vullnetit jeshwas, të Jeshuas, që dishepujt e tij ishin në një vend dhe ai ndodhej në një vend tjetër. Dhe çfarë na thuhet se po bënte? Teksti na thot se ai ishte aty vetëm që të lutej. Tani diçka ka për të ndodhur. Dhe kjo nuk është hera e parë që do ta shohim këtë. Në fakt, e kemi parë tashmë më herët në një kapitull tjetër. Letë shkruajmë tek Vargu 47. Dhe kur erdhi brumia, pra fundi i ditës, barka ishte në mes të detit dhe ai, këtu vendoset teksti, dhe ai ishte vetëm në tokë. Pra shohim një ndarje mes Jeheshuas dhe dishepujve të tij. Dhe kjo nuk ndodhi rastësisht, por ndodhi që Jeheshua donte që të ndodhte. Pra ekzistonte një qëllim për këtë. Ai ishte i vetëm mbi atë mal dhe po lutej. Tani sigurisht lutja është e rëndësishme në shkrim dhe është e rëndësishme të shohim se kemi dy aspekte të lutjes. E para është kur ne flasim me Perëndin. Por ndoshta aspekti më i rëndësishëm i lutjes është kur mbajmë vesh. Kështu pra, Perëndia do të flas, por ai është gjithashtu aty që të dëgjoj. Dhe kur shohim këtë pasazh, do të shohim se në shumë mënyra dishepujt do të dështojnë në bërjen e gjës së duhur. Ata dështojnë të mësojnë të vërtetat që Mesia dëshiron të të mësonte. Vargu 28 Dhe kur i pat dishepujt që po mundoheshin duke vozitur, tani edim që a ju dha një urdër që të shkonin në bregun tjetër. Nuk ishte një distancë aq e madhe. E dim nga ungjite të tjerë në Bibël që vendi ku ndodhi shumimi i bukëve nuk ishte edhe aq larg nga qyteti i Betsaidas. Pra kishin për të vozitur vetëm për një distancë të shkurtër. Por çfarë ndodh? Ata kishin vështirësi me vozitjen. Por pse kështu? Lexojmë aty që era ishte kundër tyre dhe mësojmë pak a shumë në lidhje me këtë erë dhe se sa problematike ishte ajo. Sepse në fund të këtij vargu na thuhet se kjo gjë vazhdoi deri në rojen e katërt natës, Tani na jepet këtu goxha informacion. Shpesh herë un lexoj komentaret. Përpiqem të mësoj nga të tjerët. Megjithatë, jam habitur që shumë pak prej komentarëve e përmendin faktin se ka kaluar goxha kohë. Më herët na thuhet se erdhi mbrëmja dhe kjo do, thot pra të, pra, rën, do të thot pra fillimi i perëndimit të diellit. Pra, nëse dielli kishte rënë, do të thotë që ishte diku rreth orës 6, 7, 8 ose le të themi edhe rreth orës 9. Por e dim që roja e 4 fillon në orën 3 të mëngjesit pra, po flasim këtu për një distancë prej ndoshta thjesht një orë vozitje nga vendi ku ishin deri në vendin që u urdhëruan të shkojnë. Por ama kishin kaluar të paktën 6 orë dhe kjo na jepet për të treguar intensitetin e kësaj ere dhe të mundimit të tyre. Ata thjesht nuk afroheshin dot më shumë drejt Betsaidës. Tani, ata kanë qenë aty për gjithë atë kohë. Më lejoni t'ju pyes, a kemi parë vallë më herët në ungjillin e Markut kur dishepujt ishin në detin e Galilesë, pra në të njëjtin det që ngrit një stuhi? Absolutisht. Ishte një moment që Jeshua po flinte në bark. Dhe çfarë bën ata? I zuri paniku. E mbani mend se çfarë bëri Mesia? Ai e qetësoi erën më një herë duke e urdhëruar atë. Dhe i qortoi dishepujt për shkak të mungesës së besimit të tyre. Pse? Sepse në atë rast kishte prova që kjo gjë, pra era, ishte si pasojë e një ndikimi demonik. Por këtu nuk e shohim këtë gjë. Në fakt shohim një vendodhje shumë të ngjashme një ngjarje shumë të ngjashme, por ndoshta shkaku për këtë ishte vetë Perëndia. Pse? Nga aspekti biblik, e dim që Perëndia nuk e tundon popullin e tij. Shkrimi thotë se Perëndia nuk mund të tundohet nga mëkati dhe ai nuk tundon askënd. Ama dëshiron që ne të rritemi dhe do që të jemi të matur. Kështu që ndonjëherë ai na vënë në provë, jo që të dështojmë, por përkundrazi, që të rritemi dhe të piqemi, që të mësojmë gjëra në jetën tonë ku kemi dobësi dhe gjithashtu të mësojmë gjëra që janë të mira dhe t'i theksojmë ato. Dhe në këtë mënyrë, ti jemi në gjendje që ti përdorim ato vazhdimisht për të përmbushur po atë qëllim, pra që të kryejmë vullnetin e Perëndis dhe qëllimet e tij në një situatë të caktuar. Por e vërteta e trisht është që dishepujt nuk kishin mësuar asgjë. Në vend që të bënin diçka, çfar? Noshta të ushtronin besimin e tyre qoftë edhe minimalisht, por më lejonit të bëj një pyetje. Ku ishte Jeshua? Ai ishte sipër në mal duke u lutur. Dhe folëm pak rreth faktit që kemi dy lloj lutjesh kemi llojin kur ne flasim, kështu që ai ishte Mesia domosdoshmërisht duke folur me atin e tij qellor, duke e lavdruar dhe duke e falendëruar atë, ndoshta, por kemi edhe aspektin e dytë, që është dëgjimi. Tani kur shohim tekstin, thjesht na thuhet që ai u ngjit për të lutur. Nuk kemi aty asnjë dialog apo ndonjë tregues të, të asaj që po thoshte ai. Shumë herë kur Mesia lutet, si për shembull në kopshtin e Gjetsemanis dhe në vendet e tjera, na janë dhënë fjalë që ka thënë ose na është dhënë ndonjë udhëzim në lidhje me atë që ai po komunikonte me atin e tij qellor, ndërsa këtu nuk kemi asgjë. Dhe arsyeja për këtë është shumë e thjeshtë. Ai ishte në atë mal dhe qëllimisht nuk ishte bashkë me dëshëpët e vetë, sepse ai po i vinte në provë për të parë se si do të reagonin ndaj kësaj situate të njohur tashmë. Pra, kësaj stuhie që u ngrit papritur. Tani, un kam jetuar më parë në Galile dhe kam folur me njerëz që punojnë në detin e Galilesë, me peshkatar, me pak fjalë dhe i kam pyetur në lidhje me stuhit. Dhe patjetër që aty stuhit të ndodhin, por në shumë prej komentarëve thuhej se stuhit të tilla të mëdha si këto ngriheshin shumë shpesh. Mirpo, në ato 6 vite që unë jetova në Galile, nuk vura në një stuhit të tillë. Nuk besoj që kjo ishte një ngjarje e natyrshme. Unë besoj që Perëndia e bëri këtë me qëllim që të vinte në provë dishepujt, për të parë nëse ata do të ktheheshin tek Mesia në lutje, nëse do të ushtronin besimin e tyre, nëse ata në emrin e Mesias do të qetçonën stuhin njësoj siç bëri Mesia. Pra, pjekuria e besimtarit është që të fillojmë të veprojmë dhe të sillemi dhe të prodhojmë të njëjtat rezultate siç bëri Mesia. Çfarë thot Mesia në lutjen që ai bëri, që ne do të bënim gjëra edhe më të mëdha se sa ai, me anë të kujt, të frymës së shenjtë. Prandaj, le të shohim përsëri vargun ton. Na thuhet se ata ishin aty madje deri në orën e 4-të natës. Dhe çfarë ndodhi? Mesia erdhi drejt dyrës, na thuhet, dhe ai erdhi drejt dyrës duke ecur përmjet detit dhe donte Mos e humbis në këtë, donë të t'i kalonë të. Pra nuk ishte në një interes të vinte dhe të hipte në bark dhe të merte për si për situatën. A i donë të t'u kalonë të afer, pse duke shpresuar që eventualisht ata do të ktheheshin tek këpërëndia. Por qëfar bërna ata? Ata thjesht vazhduan të vozisnin e të vozisnin duke përdorur mishin e tyre. Dhe kjo është një mesaj për ne. Shpesh herë, unë edhe ju bëjmë të njëta të kur do her që përbalemi me një mundim, me kundrështi, me një problem, një vështërsi, apo qëfar do në vend që të shkojmë tek Perëndia në lutje, në vend që të shfrytëzojmë të vërtetën, vajosjen, fuqin që Perëndia i ka dhënë çdo besimtari, pra në vend që të bëjmë këtë, çfarë bëjmë? Vazdojmë ta luftojmë atë situatë në mish dhe nuk bëjmë asnjë hap përpara. Ata ishin aty për 2 orë, 4 orë, të paktën 6 orë dhe asgjë nuk ndryshoi. Le të shohim çfarë ndodh në vargu 49. Edhe pse ai kishte për qëllim të kalonte, ju kujtohet ajo fjala dei në greqisht, pra por, që do të thotë në kontrast me diçka, ndryshe nga ose në kontrast me qëllimin e tij, çfarë ndodh? Por ata, kur e panë që po e si të mbidet, me se ishte një fantazm. Kjo është ajo që menduan ata. Pra, nuk ishte të gachëm të besonin në sovranitetin e përëndis. Nuk dëshironin të besonin se me përëndin gjithë shka është e mundur. Dhe asë nuk deshën të përdornin të vërtetën dhe fushin dhe mësimet që mesia u kështë të dhenë në mënyrë që ta qëtësonin erën. Por, ata ishi në gjëndjet e të gachëm të besonin legjendave të detit të galiles sepse kishte tregime për gjëra të ndryshme, ngjarje të mbinatyrshme që kishin ndodhur në atë det. Dhe ata ishin të gatshëm dhe të aftë të besonin se po shikonin një fantazmë. Pra, kjo ishte një ngjarje e mbinatyrshme, por nuk ishin të gatshëm të besonin dhe të ushtronin të vërtetën e mbinatyrshme të shkrimit, të mësimeve të Mesias, i cili na jep autoritet mbi ato gjëra që janë në konflikt me vullnetin e Perëndisë. Vargu 50. Pe por ata e pan atë dhe filluan të bërtasin, sepse kishin parë të gjithë dhe ishin çfarë? të turbulluar pra konfuz, sepse nuk mund ta kuptonin se si po ndodhte kjo gjë dhe çfarë ndodh. Ai flet me ta. Pra nuk thuhet që u foli atyre. Përkundrazi, thot që foli me ta. Ky është një term që tregon më shumë afërsi, afrimitet më të madh. Dhe shumë prej studiuesve besojnë se kjo tregon pikërisht atë që ai po përpiqej të mësonte atyre gjithë kohës, të mësonte rreth intimitetit, miqësisë së si ngushtë me të, rreth pranisë së tij në jetën e tyre. Pra, ai foli me ta dhe u thot atyre: "Vargu 50. Merrni zemër, Dhe këto fjalë janë një lloj qortimi, nëse mund të themi kështu, një qortim për të ushtruar besimin e tyre, pra që të besojnë në premtimet e Perëndis. Dhe ai thotë, "Dhe keni vëmendjen këtu." Pra ju thot, "Merrni zemër, jam unë, dhe mos e humbisni këtë." Në greqisht është ego e imi. Pse është e rëndësishme kjo? Sepse nëse e njihni gjuhën biblike, atëherë ky term do t'ju vras më një herë veshin. Jeshua thotë, "Çfar?" "Un jam" Kjo është mënyra në greqisht për të folur rreth Perëndisë Jahve. Dhe këtu po shohim jo thjesht sovranitetin e Perëndis, por po shohim natyrën hyjnore të Mesias. Shohim Mesian që tregon autoritetin e tij mbi detin dhe mbi gjithçka tjetër që është në këtë botë, sepse ai thot, "Un jam, mos keni frikë." Dhe thot këtë në kohën e tashme. Dhe pyetja është kjo: Shumë njerëz besojnë se Perëndia i bëri këto mrekullinë të kaluarën dhe ndoshta i bën ato mrekullinë të ardhmen, por pyetja që ngrihet është: A e kemi ne atë besim që të besojmë se përëndia është aktiv edhe sot një jetën e njerëzve? Pra, që a e të lëviz në një situatë të caktuar tonën në të tashmen? Kështu, a e the këto gjëra. Le të shkojmë tani të këvargu 51. Dhe hipi në bark me ta. Dhe me një herë, qëfar ndodhë? A e hipi në bark, nuk thot as gjë, nuk bën as një gjë. Qelë si këtu është vetë prania e ti. Dhe era pushoj, dhe ata dhe përdor dy fjalë këtu. Dhe ata mbetën jashtë masës të habitur në veten e tyre dhe u mrekulluan. Po pse kështu? sepse sa po pan një mrekulli, sa po pan një ngjarje të madhe e të mbi natyrshme. Kur ai mori dy peshq dhe pesë bukë dhe shehu 5000 burra, pa numëruar gratë dhe fëmijët, dhe ata nuk i kushtuan vëmendje. Nuk e pan domethënien e kësaj. Nga e diun këtë, sepse kjo na thuhet në vargun tjetër. Le të shohim së bashku vargun 52, sepse nuk e kishin kuptuar ndodhin e bukëve. Dua të ndalem një çast këtu sepse vargu 52 është shumë i rëndësishëm për të kuptuar një nga të vërtetat e natyrës frymërore. Sepse un dhe ju duhet të bëjmë një pyetje vetes. A dua un të rritem? A dua të jemi pjekur? A dua të bëhem më i dobishëm për perëndin? Nëse përgjigjja juaj ndaj këtyre pyetjeve është po, dua, atëherë duhet të mësoni se si të reagoni në mënyrën e duhur ndaj gjërave që perëndia po bën jetë në jetën tuaj. Sepse kur perëndia lëviz, nëse nuk e kuptojmë, nëse nuk reagojmë siç duhet, atëherë nuk do të kemi një rezultat pozitiv, pra ai rezultat që perëndia kishte për qëllim. Por në fund do të kemi një rezultat negativ dhe pyetja është, a do të përgjigjemi gjërave të Perëndisë me besim? Dishepujt nuk e bën këtë. Dishepujt nuk po e perceptonin të vërtetën dhe mënyrën që Perëndia po lëvizte në jetën e tyre dhe rreth rrotull tyre. Prandaj, le të shohim përsëri këtë varg, vargu 52, sepse nuk e kishin kuptuar ndodhinë e bukëve, që do të thot mrekullin e shumimit të bukëve. Dhe çfarë ndodhi për shkak të kësaj? Na thuhet aty që për shkak të kësaj zemra e tyre ishte ngurtësuar. Tani dua të flas për disa minuta në lidhje me këtë frazë kam qenë duke dhënë mësim të cilin mund ta gjeni në faqen tonë, Është në hebraisht, por gjithsesi është e njëta e vërtetë. Dhe kjo e vërtetë është që kemi qenë duke mësuar në studimet tona në hebraisht në lidhje me faraonin. Dhe e dim që faraoni kishte një zemër të ngurtë. Dhe pyetja është, si u ngurtësua zemra e tij? Ka nga ta dhe numri i tyre është në rritje sot, që duan të thonë se kjo erdhi për shkak të sovranitetit të Perëndis. Dhe çfarë në nënkuptojnë me këtë? që Perëndia thjesht e paracaktoi që zemra e faraonit do të ngurtësohej. Dhe kështu ndodhi. Por më lejoni t'ju pyes, për shkak të kësaj zemre të ngurtë, çfarë rezultoi? Vdekja e tij. Tani kjo është e rëndësishme, sepse a do të thotë kjo që Perëndia, pra, sovraniteti i Perëndis, a do të thotë që Perëndia thjesht futet tek zemra e një personi dhe e përshtat atë në mënyrë të tillë që ai person nuk ka asnjë rrugdalje tjetër përveç se të mos i bindet Perëndis? dhe kështu që në fund rezultati është që Perëndia është i justifikuar për ta ndeshkuar atë. A është kjo ajo që na mëson shkrimi? A absolutisht që jo. Ky nuk është Perëndia e shkrimit. Sovraniteti i Perëndis nuk ka të bëjë as pak me këtë. Kur shohim jetën e faraonit dhe përse zemra e tij ishte ngurtësuar, duhet të kuptojmë diçka. Nëse bëni një studim të mirë nga Eksodi 6 deri tek Eksodi 12, ajo që do të zbuloni është kjo, që çdo herë dhe dua ta theksoj, çdo herë që thuhet Perëndia e ngurtësoi zemrën e tij, Kjo ndodh më një herë pasi Perëndia ja kishte zbuluar veten e vet përmes ndonjë vepre të mrekullueshme. Faraoni e dalloi, pra e pa atë gjë. Perëndia ja zbuloi veten e tij. Dhe çfarë ndodhi? Faraoni nuk e pranoi. Ai refuzoi. Ai nuk u transformua. Nuk e ndryshoi vullnetin e tij. Nuk u prek kur pa këto gjëra. Dhe kjo është pikrisht ajo që vargu 52 po mundohet të na mësoj. Gjithmonë duhet ta pyesim veten. Përse është ky varg në një pasazh të caktuar? Përse po na zbulon Perëndia këtë copës informacioni? a i thot në vargun 52, ata nuk e kuptuan ndodhin e bukve, dhe si rjedhoj, ledzojmë që zemra e tyre ishte ngurtësuar. Shumë rëndësishme se folja e ngurtësuar është në formën jove prore, që do të thot se diçka e shkaktoj atë. Tani, nëse i përkis një teologjie, do të thoni, e po përëndia e bëri, por nuk thot kështu në tekst. Nuk në thuhet që përëndia i ngurtësoj zemrat e tyre, por ishte për shkak të mosbesimit të tyre. Për shkak se ata nuk reaguan siç duhet ndaj asaj që Perëndia po bënte. Çfarë na thot shkrimi? Shkrimi thot sepse nuk e kuptuan ndodhin e bukve. Dhe si rrjedhoi, për shkak të kësaj, zemra tyre ishte ngurtësuar. Dhe thelbi është ky, çdo herë që nuk arrim të dallojmë, që dështojmë të reagojmë me besim, kjo do të ketë një rrjedhë negative në gjendjen tonë frymërore. Dhe kur erë refuzojmë Perëndin në jetën tonë, atëherë rezultati i kësaj është që zemra jon do të jetë ngurtësuar. Tani A do ta bëj këtë perëndia? Absolutisht që po. Ky është ligji frymror që ai ka vendosur. Në të njëjtën mënyrë që ligji thotë, nëse vjedh, do të dënohesh me 5 vjet burg, dhe dikush vjedh, nuk është gjykatës së si shkaktari që ai u fut në burg për 5 vjet, por është akti vjedhjes që shkaktoi këtë dënim me 5 vjet. Gjykatësi thith zbatoi ligjin. Dhe kjo është pikrisht ajo që mësojmë rreth faraonit dhe ajo që po mësojmë edhe këtu. Kur ne e shkelim të vërtetën e shkrimit, kur refuzojm lëvizjen e perëndis thirrjen e tij, komunikimin e tij, përpjekjen e tij për të na arritur. Pra, kur e refuzojmë këtë dhe dështojmë të shohim domethënien, atëherë kjo gjë do të na vendosë në një gjendje shumë të dobët frymërore. Le të vazhdojmë më tej me vargun 53. Mbas i kaluan, arritën në krahinën e Gjenesaretit, dhe aty e lidhen barkën. Vargu 54. Dhe kur dolën nga barka, e njohën më njëherë. Tani, nëse mbani mend, çfarë ka ndodhur? Ai dërgoi dishepujt e tij që të shkonin para atij në Betsaida ndërsa vetë ju në gjitë malit që të lutë. Ndërsa gjitha ta njërës që ishin që bën, do të shohim se që bën. sepse na e të rgonë pasajë, le të shohim pra vargun 55, që thotë se të gjitha ta njërës bëndi qka, ata vrapuan, tani, në ditët e sotme, pavarësisht ku jetoni, ka plot njërës që vrapojnë dhe dalim për krosë. është diçka e zakonshme, por para 2000 vjetësh, njërzit për gjithësisht nuk vraponin. Sigurisht, Elia bënd të priashtim, por ama ishte shumë e rallë dhe kjo është për të theksuar diçka. Kta njerës rendën aty ku ata menduan ose perceptuan se do të ishte Jeshua. Pra, rendja ishte për të theksuar dëshirën e tyre për të qenë me të. Ata po mendonin për Jeshuan. Ndryshe nga ata, dishepujt që ishin në mes ta ta jere të asaj vështirësie, të asaj erë të frikshme që ngrit pa pritur në det, ata vazhdonin të vozisnin për të paktën 6 orë dhe kur nuk u ra se ku mund të ishte Mesia. A i ishte mbi atë mal duke u lutur, dhe ndoshta qëlimi përse a i unë gjitë mbi atë mal nuk ishte që të shkonte e të komunikonte me atin e ti qëllor, por për kundrazi, a i qëndroj atje duke pritur dhe duke mbajtur vesh mës të gjonte klithme në tyre për ndihme, pra që ata me besimin e plot të ka i të thërisnin, por ishte që dhe heshtje. Leta shohim edhe njëherë vargun 55, dhe duke rendur përshkruan mbar krahinën për eth, filluan të bendi qka. Filluan të sillin të smur në vigje, dhe i sollën ata, kudo që dëgjonin se ishte ai. Tani pse është e rëndësishme kjo, që dëgjuan se ishte ai? Sepse në shkrim kemi atë marrëdhënie të pandar mes dëgjimit dhe besimit. Kjo fjalë për dëgjimin është për të na mësuar se këta individ që vrapuan të takoheshin me të, ata po ushtronin besimin e tyre. Dhe kjo është në kontrast me dishepujt. Pikërisht me ata që Mesia kishte ndërmend të besonte udhëheqjen dhe drejtimin e planeve dhe qëllimeve të tij. Tani për ta sjellë këtë mësim për ne sot, Edhe njëherë, a jemi duke i kushtuar vëmendja saj që po ndodh në jetën tonë në aspektin frymëror? A e shohim perëndin që po lëviz? Dhe nëse po, si po reagojmë ndaj saj? A jemi të shpejtë për të kuptuar që ai po na thret të ushtrojmë besim? Edhe një varg dhe do të mbarojmë. Vargu 56. Dhe kudo ku ai hynte, pa rëndsi ka se ku, në fshatra, o qytete, o lagje, o tregje, dhe çfarë ndodhte, kishte nga ata që donin të bënin diçka të preknin cepin e robës të ti, dhe në thuhet që të gjitha ta që preknin, qfar shëroheshin. Dhe mësojmë rëndësin që ka kjo cepi robës, pra një nga katër cepat e asaj robe, e cila quhet titse, dhe është pikrisht vendi ku ishin thekët, të cilat lidheshin me qfar, me orderimet e përëndis. Në tregon që ata po ështronin besim, dhe besim i soli ku të kurderimet e përëndis. Dhe përse është rëndësishme kjo, sepse Mesia dëshiron që dishepujt të ështronin po atë besim dhe të kuptonin që Perëndia është sovran, që Perëndia na ka dhënë urdhërime dhe kur ne u nështrohemi atyre dhe i vëmë në zbatim në jetën tonë, atëherë prenda nesh do të çlirohet fuqia. Ne jemi të shpëtuar me anë të besimit, por vajosja dhe fuqia e frymës së Shenjtë do të çlirohet brenda jush kur ti nështroheni qëllimeve, planeve, fjalëve dhe urdhërimeve të Perëndis. Me këtë e mbyllim këtu dhe deri herën e ardhshme, Perëndia ju bekoft me bollëk, ndërkohë që studioni shkrimet e Shenjta. Të dashur miq, shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju kenë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në, në një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjtë. Një program që do të na ndihmoj të kuptojmë mësimin në gjuhë origjinale dhe në kontekstin kulturor në të, të cilin janë shkruar. Der jam në arshme, Zoti ju bekoft në emrin e Mesias Jeshuas, Jezusit. Ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.